Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ish-gardiania tregon se çfarë ushqimesh hante në burg në Nexhmije Hoxha. Ish-gardiania Vera, e cila prej shumë vitesh jeton në Londër, së fundmi ka kujtuar jetën e saj në Shqipëri. Ajo ka treguar se prej moshës 14 vjeçare ka punuar, fillimisht ka punuar në bujqësi, e më pas ka punuar si gardiane në burg. Gjatë rrëfimit të saj, Vera ka kujtuar dhe një sekuencë me Nexhmije Hoxhën, e cila asaj kohe ishte e burgosur. Ish-gardiania ka treguar se Hoxha konsumonte vetëm çaj me djathë dhe biskota. Ajo ishte në moshë dhe më vinte keq, çdo ditë pinte vetëm çaj me djathë dhe biskota, tregojnë ndër të tjera Vera. Pyetjes a ishte natyrë të kanjoze dhe hante në menë si të tjerët, ajo u përgjigjet, në mënyrë absolute jo dhe realisht kjo nuk në bënte çudi, në mes hante njësoj si gratë e tjera, pas një pretendim edhe pse familjarët e saj në takimet që zhvilloshin i sillnin shpesh fruta, asnjëherë nuk e kthente të ushqimin e burgut, duke konsumuar atë çfarë përmbante menyja e ditës. Edhe në ambientet e regjimit jashtë dilte në oraret e përcaktuara, edhe apelit sa herë kryenim ne i përgjigjej si të tjerat, pra nuk ishte asnjë privilegj, tregon Vera. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.